kemi vëmëndje për të trajtuar në kushtet e shtëpis, erën e keqet të këmbëve. Po, kuptojt a erë ashtë të razuar pra edhe me këto që neve folëm. Pra, pra persona pra që, që vuaj nga myku? Kemi kandidoza pa diskutim, po? kemi djersitje dhe disa që e kanë atë djersën me erë të keqe kuptojt që do nën kuptojmë toksina në trupin e tyre të palarguara. Mm -hmm. Atere, së pari, për të përgjysmuar, për të aullur atë në mënyrë të vazhdueshme, ky çaj me e, kandimer është i mrekullueshëm, ne kemi trajtuar shumë njerëz dhe janë mrekullisht të kënaqur, por nëse në kushte shtëpie do të marrin ose ë uh, inula helenika, një deg, përsh. do të marrim dy degza rozmarine. Ëh. Uh -huh. dhe një lugë gjellë e rigon, pregatisim një qaj të cilin edhe do të pim nga pak, dy gota në ditë, por bëjmë shplarje e këmëve dhe të duarve, ose aty të eksqetullat ku kemi këtë djersën, mm -hmm. dhe të alëm atë lëndën aktive, që të në alën këto qajra, të alëm pa e shplarë. Do të vëmëre brenda një periude kohë e një javore, do të përgjusmojt kjo era e keqe dhe sasia e djersës do të vi gjithmonë duke u paksuar. Pra po që kjo era e keqe, si e këmë vështu dhe djersës, vjen tek të këndividet të cilët janë... Pa të, diskutim, kanë toksina, kanë toksina, në, toksina në trup. Në e kanë toksina në trup dhe trupi do një mënyrë, një rrugë që të paktën në përmjetë organi të lëkurës të, të bëj një detoksifikim të ti, sa të mm -hmm. mundet. Pra, M nuk ka lidhje për shumë me qërapet, që janë materiali më uh, i mirë, këputës, gjithashtu, po ashtu, ashtu ja edhe... Këto janë ndi mesa në erën e keqe. Që të mos përhapet, po, në shumë. Por neve themi, e para, njerë duhet të bëjmë një detoks të trupit, mm -hmm. me disa bimë, që ndodhen edhe këtu, që më largojnë toksinat nga trupi. Uhum. E para dhe e dyta, bimë që kanë antioksidant në vetë vetën e tyre. Që procesi i akumulimit ose i shtimit të këtyre toksinat Toksina në be? trup, të mos më vi duke u rritur, por gjithmonë duke u paksuar. Qartë, sepse uh, këtë përgjët, uh, Lethemi, këtë fenomen e vëmëre edhe të këvajzat, edhe të këgrat, është e njëjta edhe të këto? Po, pa tjetër, po. Pra njëja e toksinave në trup, je parun me të keqe. Me shkuj femra, mosha nuk ka si, po u kryuan toksinat, po ndihem erë të keqe të gojës, po ndihem erë të keqe të djersës, duhet na shkoj mendja, ndja toksina në trup dhe parazit në organizëm. Mm -hmm. Kjo është e para. Për ta eliminuar, filloj njëherë me këto, për të që të paksojnë rr... pak djersitjen, një larje me këtë qajnë, me sodën e bukës, i bën shumir, një larje me këtë uthullën e molës dhe me krip i bën shumë mirë një larje me këto bimë kë që janë aromatike që kanë vajra esenciale, si që është rozmarina, si që është trumza, si që është rigoni, uh -huh. po kjo inu la ka shumë, pa? shumë pak, po mund të përdoret edhe mola e egrë si frut për shumë. Pra, qëfar të kemi diçka në kusht e shtëpje, në andihmon që edhe të largojmë toksinat, por edhe të paksojmë sasin e djerës.